Nga telefonata e fundit me William dhe Harry deri tek ndryshimi i betimeve të dasmës, BBC zbulon 7 gjëra që nuk i dinit për jetën e princeshës Diane. Më 31 gusht 1997, pak pas mesnate, makina në të cilën kishte hipur princesha Diane u përplas me shtyllën e 13 prej betoni të çatisë së tunelit Pont d'Alma në Paris, pas ndjekjes së pamëshirshme të paparacëve për një fotografi të saj. Princesha Diane ishte ulur në anën e pasme të djathtë të një Mercedesi të zi. Ajo përplas rëndë mbetje bllokuar, derisa u lirua dhe u dërgua në spital. Më lini vetëm, thuhet se ajo u tha fotografëve që nxituan në vend ngjarje. Ambulanca e saj u nis për në spital në orën 1:25 të mëngjesit duke e mbërritur 41 minuta më vonë. Pak minuta pas mbërritjes në spital, princesha Diane hyri në sallën e operacionit, por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, ajo nuk ja doli. Për shkak të përplasjes së zemrës së saj ishte zhvendosur në anën e djathtë të gjoksit. Princesha Diane në fund vdiq në orën 4 të mëngjesit. Funerali i princeshës Diane dhe rekordi i shikueshmërisë në televizion. Funerali princeshës Diane u ndoq nga 2.5 miliard shikues, ndërsa 3 milion njerëz dolën në rrugët e Londrës për të shprehur urzinë e tyre dhe për t'u bashkuar zërave të tyre për të thënë Diane, ne të duam. Ceremonia u transmetua drejt për drejt në BBC në shumicën e vendeve të botës. 100 kamera dhe 22 ekuipazhe televizive u përdorën për të transmetuar funeralin e Dianës. Vjetëse gjatë transmetimit televiziv të funeralit, konsumi i energjisë elektrike në Britani ul ndjeshëm pasi britanikët ndaluan gjithçka që bënin dhe ulën para ekranave të tyre. Në veçanti, konsumi i energjisë ra me 20% kur vëllai princeshës Diane mbajti funeralin. Princesha Diane e mashtruan për të dhënë një intervistë për BBC-n. Ne kishim 3 ditë në këtë dasëm, ka thënë princesha Diane në një intervistë të famshme të 29-torit të vitit 1995 me Martin Bashar në BBC. Ishte era e parë që një antar i familjes mbretërore britanike guxoi të fliste publikisht për çështje të tilla personale dhe madje përballej me trashëgimtarin e fronit. Atëherë u fol shumë për mënyrën se si gazetari i ri arriti t'i siguronte këtë intervistë. U deshën 26 vjetë që vërtetat zbulohej dhe që BBC të kërkon të falje publike nga të afërmit e princeshës Diane. Fillimisht gazetari u ofrua vllajt Dianës dhe me dokumenta të re me bindi që ta çonte tek ajo. Ai paraqiti dokumenta të re me bankare, i tregoi Dianës histori të re me që lidheshin me skenarët se e kishin parë njerëz nga pallati, ndërsa ajo pretendoi se kishte prova që Charles kishte një lidhje me dadon e fëmijëve të tyre. BBC pranon plotësisht rezultatin e hetimit shumë vjeçar, shpreh keqardhjen e thellë për gjithçka që ka ndodhur dhe kërkon falje publike. BBC duhet të kishte hetuar më thellë se çfarë ndodhi saktësisht atëherë dhe është më transparente për atë që din, ka thënë Tim Davy, drejtori i përgjithshëm i agjencisë. Telefonata e fundit me William dhe Harry. William dhe Harry folën për telefonatën e fundit që kishin bërë me nënën e tyre para vdekjes së saj të papritur në dokumentarin e HBO Diane, nëna jon, jeta dhe trashëgimia e saj. Princesha Diane ishte në Paris ndërsa dy djemtë e saj po shijonin pushimet në Balmoral me kushurinë të tyre. Princi Harry do të thotë, ajo po fliste me ne nga Parisi, nuk mbaj mend saktësisht se çfarë na tha, por gjithçka që mbaj mend është se do të pendohem për pjesën tjetër të jetësime, sa e shkurtër ishte ajo telefonat. Harry dhe unë ishim e nëzitim të madh për t'i thënë lam të mira saj, e dini, natyrisht, nëse do t'a dija se çfarë do të ndodhte, nuk do t'isha aq i zjart as në atë kohë, shtoi William. Diana ishte një nën shumë argëtuese. Nëna jon ishte përcaktimi një fëmije. Kur të gjithë më thonë, na jep një shembull se sa argëtuese ishte, gjithçka që dëgjoj është e qeshur e saj në kokën time. Një nga motot që më mësoi ishte, mund të jesh i keq sa të duash, përderisa nuk të kapin. Ajo ishte një nga prindrit më të keq. Ajo vinte të na shihte të luanin futboll dhe fsheurazi vendoste karamele në çorapet tona. Ndoshta isha në shkollë duke marrë një kartë nga nëna ime. Ajo zakonisht do të gjente
diçka shumë të turpshme ose siç e dini një karçum qesharake dhe do të shkruante diçka shumë të bukur brenda. Nuk guxoja ta hapja. Në rast se mësuesit ose dikush tjetër në klas do ta shihte. Rrëfeu herin në të njëjtin dokumentar. Princesha Diane ndryshoi përgjithmonë betimet e dasmës. Ajo kurrë nuk zgjodhi të ndiqte të gjitha rregullat e vendosura nga protokolli rept. Ajo bëri një përpjekje të madhe për t'u bashkuar me familjen mbretërore britanike, duke vëzhguar gjithçka që duhet të bënte, por duke ndar pozicionin e saj nga muajt e parë të pranisë së saj. Diane theu një rregull pas tjetrit. Martesa e saj me princin Charles shënoi një epokë të re për palatin dhe hapi rrugën për një ndryshim thelbësor. Tradita thot që Diane i detyrohej zotimeve të saj të martesës për t'u nënshtruar burit të saj. Fjala nënshtrim nuk dëgjohet në asnjë moment në betimet e dasmës së saj, por gjithashtu në asnjë moment në të gjitha dasmat e tjera mbretërore që pasuan. Ajo premtoi se do ta donte, do ta ngushëllonte, do ta nderonte dhe do të ishte me të në sëmundje dhe shëndet. Të dy, Kate dhe Meghan, ndoqën shembullin e saj.